është vërtetuar që po që se fota goditet mund të kemë një Çernobil të dytë. Një Çernobil të dytë, i cili mund të ketë rrezatimi i tij mund të prek ndoshta edhe te ne. Por në këtë drejtim sot ka liderë botëror të cilët mund të them kanë ndikimin e tyre dhe kanë mundësinë që të evitohet. Mendoni se do ketë një tym të varur nga ky takim në Gjenev? E para, po që se ka sinjale që amerikanët mund të pajtohen, apo në mënyrë indirekte përmes këtyre vendeve që përbëjnë korpusin perëndimor, ose të vend të Unionit Evropian, me plashtim të Anglisë, që është larguar nga Unioni, por se mos është pjesë e kampit perëndimor. A do dalë të më bardhë, jam skeptik. Ajo varet pak a shumë, meqense po që se Irani pranon që të ul në zero pasurimin e uraniumit nga 3.67% të kaloj në zero. Ka gjas, por është vështirë të thuhet për momentin, sepse në këtë botë kemi edhe aktorë tjerë, të cilët mund të them drejtën, Kina është jo zyrtarisht dhe në aspektin ushtarak për krahjet e Iranit, ka deklarat të them kështu të hap. Mirë po Kina duket ka bërë disa lëvizje me 2-3 Boeingat e tij gjatë 30 viteve të para të luftës, kur nuk dyshohet, por është pas e vërtetë që avionet e tillë me materiale me siguri ushtarake kanë hyrë në Iran dhe është ndërprerje përcjellja e radarit dhe kur ka hyrë në hapësirën ajrore, nuk është ditur se ku kanë orientimin dhe destinacionin, por destinacioni ka qenë Irani. Kjo tregon që kemi thënë drejtën pak a shumë edhe me rigoditje që i bëhet BRICS-it, ose edhe 2 perandoриve për primat asaj perëndimore dhe lidoret aziatike. Kjo mund të jetë rrezikshme edhe për amerikanët, nga se ata që ballafaqohen në këtë rast me një luftë të përmasave më të mëdha, por edhe të goditjeve që mund të psojnë, atëherë kinezët është një test i mirë për ta, dhe është, mund të them, e favorshme. Por prapë mendoj që nuk the kokën për Iranin as Rusia as Kina, por mund të përdoret për dobësimin e kundërshtarit e tyre, siç janë në këtë rast amerikanët. Mendoj që ka dhe pak kjo luftë, unë kam një tekst të shkruar atje pse lufta Izrael-Iran janë çështja, mund të them, e gjithë asaj të gazsjellsve dhe të rrugës së shkëmbimit të mallrave nga India për të arritur të larguar ngushticën e Hormuzit, për të kaluar në Arabi Saudite ose nga Omani, u falni, sultanati, dhe pastaj të ardhur te porti i Haifas në Izrael. Dhe ruta e dytë është ajo me ndafshit kinez dhe deri te Turqia. Dhe këtu është, më duket, pojenta e konfliktit. Do thot goditja që i bëhet aliancës Iran, Kinë, Kore e Veriut dhe Rusi. Por sidomos Kinës. Dhe në këtë drejtim kemi lëvizje të cilat, sepse çdo luftë prapa ka, mund të them, ato interesat ekonomike ose grabitin e resurseve ose rrugëve që sjellin këto të mira materiale, qarkullimin e tyre. Prandaj situata është e tensionuar, por mos ikëm nga pyetja që pyeti ju për takimin e sotshëm. Mendoj që mund të ketë gjas, po që se Irani arrin të kuptoj që mund të psoj bukurën në tërë zhvillimin e vet të infrastrukturës, të kapaciteteve, qoftë ushtarake, por edhe të resurseve, të infrastrukturës e tyre. Sepse është në aspektin religios quhet një farlloj fetvaja, një farlloj vendimi i aspektit fetar islam që nuk lejohet prodhimi i shkatrimit të armëve në masë. Hamneja ka thënë këtë më herët, por që se Hamnej ka dhënë deklaratë kërcënuese edhe për Shqipërinë. Kjo jo tash, më herët ka qenë.
për vendosjen e grupit të mujahedinëve në atje afër Durrësit të Starve. Dhe edhe sot në një kanal televiziv jam pyetur a është rrezik Shqipëria shënjestruat. Nuk e besoj, por nuk është edhe pamundshme. Sepse perimetri i tyre i goditjeve atyre 6 radhëve të potencialit raketor iranian ka supozime më të prin deri te Austria, por unë besoj që halli dikun tjetër Irani në këtë rast është për të mirën e tij që të pranoj edhe reduktimin në nul. Por tash kemi hyrë në një situatë kur qëndrimi varet edhe qëndrimi, sepse Rusia ka ose Putini në konferencën për shtyp ka deklaruar që Irani nuk ka qenë i gatshëm të pranojë ndihmën ushtarake kur ka bërë marrëveshje për partneritet strategjik. Por Rusia nuk e ka dërguar as blerjen e Suhove 35. Mendoj këtu ka qenë ajo që ka shantazhuar Putini, por ato raportet Iran-Rusi ka të bëjnë që Rusia është interesuar që edhe regjimi i tillë të qëndrojë në Iran. Të qëndrojë, nga se nuk dëshiron të përsëritë Sirin me Iranin. Irani është një vend 1.6 milion kilometra katror me 88 milion banor. Nuk është do si do, është vend që mund të them drejtën është vështirë të koketohet për të bërë ndryshime të mëdha. Po në rast do të kemi një përshkallëzim të luftës në lidhjen e mesme, cilat nga shtetet muslimane dhe jo muslimane mendoni ju se do të pozicionohet krah Iranit? Dua të kujtoj këtu dhe raportimet që thonë se Pakistani mund ta godiste Izraelin me armë bërthamore për ta mbrojtur Iranin. Është e deklarata më duket e shefit të shtatëmodërisë pakistaneze Amir Munir, i cili ka deklaruar që në ditën e parë, po se gaboj, që Irani po që se implikohet do një vendi tretë, do ndihmoj Iranin, po që se goditet në aspektin atomar, atëherë susta Pakistanit do godes Izraelin. Susta atomare, kuptohet. Dhe kjo, hajde mos të them një aleancë fetare paraqet, por mendoj që te Pakistani më duket që janë njerëz që kanë një kredo, një krenari, sidomos pas luftës për Hindukush për Kashmirin, atyre 3 pjesëve Kashmir Gjum, pastaj asaj Balistan, që udhëheqet në Pakistan dhe Sade, dhe pjesa e 4 asaj që kontrollohet nga kinezët, 28.030 kilometra katror. Por mendoj që ajo fitore e tillë ka ngritur sepse e mundi ndin, do të them, në luftën 5 me ndihmën e teknologjisë kineze, aviacioneve jet 10C dhe 17. Por edhe korali turk. Mos habitet turqët në elektronikë janë bukur të fortë. Kanë arritur që të krijojnë, mund të them, atë sistemin për të çorruar aeroplanet e teknologjisë së fundit. Do vjen gjenerata e 6, gjeneratën e 5 deri këtu kanë rritur. Ka shënime shumë të sakta dhe të freskëta që turqët me koralin e tyre mund të sjellin probleme. Turqia pozicionimin e saj